Në historinë e njerëzimit ka qenë vendimtar roli grave në lojrat e pushtetit politik, jo vetëm në formësimin e perëndive ku shumica ishin gratë fuqishme, po aqsa Zeusi, por edhe në rrëfimet homerike të Iliadës e Odises, ku gra si Helena, Andromaka, Penelopa, Engjenia apo Klitenestra janë bazat e tragjedive të mëdha të njerëzimit. Në Romën e Cezarit dhe Ciceronit, lufta mes Servilias nënës së Brutit dhe Axias mbesës së Cezarit e të dashurës së Mark Antonit, por edhe nëna e perandorit par romak Octavianit, ishin edhe më vendimarse të zjarta e dramatike se sa luftrat mes Cezarit dhe Pompeut. E kështu me radhë në histori ku kemi parë që mjafton një grua në dhomat e pushtetshme për të dhënë një shembull të fuqishëm për kombet e gjeneratat. Margaret Thatcher ishte e vetmja grua në historinë e perëndimit që drejtoi një qeveri për vite me radhë. Ajo dha një shembull të fortë, krijoi një model se si një grua drejton shtetin, duke u sjell edhe si një bashkëshorte nën e përkushtuar. E vim tek skema që Edi Rama implementoi menjëherë sa erdhi në pushtet, një herë në Bashki të Tiranës, por më shumë në qeveri. U shumica e bashkëpunëtorëve të tij kanë qenë janë gra. E sipas aksiomës që Babloku përsërit si papagall çdo herë duke perifrazuar zonjën e hekurt, nëse do që të kryesh punë vër një grua, nëse do llafe e bën burri më mirë. Në të vërtetë Edi Rama u dha pushtet të madh shumë prej grave që afroi në qeveri, duke thyer madje edhe balancat e barazisë me burrat. Po a krijuan gratë Ramës në drejtimin e PS-s dhe të vendit një shembull në radhë të parë për gratë në vend dhe më pas për të gjithë njerëzit? Rasti i sotëm i Olta Gjaçkës, gruas që ka pasur në dorë dy postet kyçe të vendit, atë të mbrojtjes kombëtare dhe të diplomacisë, është shembulli më kuptim plot i këtij fenomeni. Ku për dy vite edhe pse doli hapur në publik konflikti i qartë i interesit me investimin strategjik të dërmiut të familjes së saj, asnjëherë nuk e quajti këtë një shkelje, një akt që nuk përputhej me sjelljen e një zyrtareje të lartë, një akt që fyente qytetarët e postulatin themeltar të sistemit ton që ligji është i barabartë për të gjithë. Në mënyrë arrogante, Gjaçka ju përgjigje i akuzave opozitare për rastin e saj, duke e cilësuar normale që i shoqi mund të merrte rolin e investitorit strategjik nga Këshilli i Ministrave. E quajti normale edhe pse një deputet apo ministër nuk mund të ketë një aktivitet tjetër përveç detyrës së tij, duke i sharë të gjithë ata që nuk e pranonin që një ministre mund të marrë edhe një privilegj ekonomik duke qenë e tillë. Donte Olta të bëhej sipërmarrëse? Shumë mirë. Të linte postin e të merrej me biznesin e familjen e saj. Por jo, ajo e quajti normale, madje e bezdisej nga sulmet, kritikat dhe akuzat. Si Olta kemi edhe modele të tjera të grave që Rama i ka ngritur e ulur sipas humorit të tij. E asnjëra nga ato që ndofta Babloku i ka pasur pjesë të skemës së tij, nuk kanë dhënë asnjëherë atë që ata mendonin, atë që ata ndjenin si udhëheqëse të PS-s. Asnjëra nga ato nuk kanë inspiruar gratë në radhë parë më pas të tjerët me modelin e tyre të angazhimit. Përkundrazi, siç thon edhe sondazhet e erpashershme, shumica apo të gjitha gratë e vendosura nga Rama në udhëheqje asnjëherë nuk kanë pasur një popularitet të rritur në publik, por në realitet duhet të ndodhte e kundërta, duke qenë nëna, motra, gra që i japin familjeve një fuqi të rëndësishme në rritjen e funksionimin e tyre. Këto nuk gëzojnë respekt ose e thën troçu rrehen nga gratë që i kanë në staf në dikaster në parti e qeverisje. Ministret gra në PS me ndonjë përjashtim të vogël janë politikanët më të padëshiruar në perceptimin publik dhe Edi Ramos i vi në sondazhet e vazhdueshme që bën. Kjo ka ardhur vetëm nga mungesa e një modeli që këto gra zbatuan në punën e tyre, duke vendosur atë që thot Freudi, unin, në qendër të çdo gjëje. Kur në realitet një femër heq dorë nga uni për tjetrin, pasi shkencërisht është edhe më e ndjeshme, edhe më inteligjente se burrat. Gjithë këto gra të Edi Ramos nuk zëvendësojnë dot as modele bazike të ngjashme që dikur komunizmi promovonte, por që patën impakt të gjerë, sepse mbi të gjitha ishin gra dhe jo pjeshka.